ka pas thonë ish udbash i bia në Ovësit, thë hajde bashkë puna me neve, po ta japëm ditarin shko puna. Veç hajde me neve, të më hanë largov nga kjo politikë, po s'kom mojtë koras, se kom mendu kora i tash, na ishëm krejt familja, dhe më hanë në atë rrugë, se ata me nëzi që kanë priti, dhe më këthy nanën e tyne. Po këto janë qenë dy rrugë, ose vazhdo që atë rrugë, ose ktheho me ta. Me ta na s'kemi mojtë. Kanë kërku me u bashkangjit në grupin e tyre, po jo e keni refuzu një gjatë t'il. Po. Duke i marrë parasysh edhe torturat që ju kanë bo gjatë qëndrimit atje, qysh jeni ndi jo kur keni pa shqiptarët Kosovës që janë duke u bashkangjit në grupin e tyne, edhe po ushtrojnë dhunë themi vëllezërit edhe në motra tona, qysh ju ka bo muni kjo situatë? Kjo situatë ka qenë shumë e ranën për veti, kur më kanë marrë një herë në pyetje, e rrafshin njën, e rrafshin me mjetë, unë i ka pjeskama, zhurma shumë e madhe, edhe më thëjke një qaj daut marin, thëjke se lajdinin për rejnë, për vllahun tim. Dhe më thonë, ta kanë përdorë gjdo mjetë, si në anën fizike, si psiqike, edhe psiqikisht, dhe më thonë, kanë ndiku, dhe më thonë, a i ndoshta so kanë, a i vllau, dhe më thonë, tu torturu, pa të thëjke me qëllim. Po du me thonë që jemi ndi jashtëzakonisht rëndë, që s'ka maran, heq. Edhe gjdo i burgosin politik, e ka dosjen e veti, ka shënimet e veta, ka që ka të kallëzojnë. Se ka qenë edhe një mision në një televizion tjetër, që kanë qenë torturat lloj-llojshme. Si psiqike, si fizike, ama nuk janë kursy ata çka kanë pas para vetit me që ata të binin.